vendor vazhdon të jetë problematik. Këto janë disa nga aspektet më kritike që vendosa të veçoj sot nga ky raport progresi bashkimit të Europian, ashtu sikur se ka edhe shumë të tjera, pasi i gjithë ky raport është një tregues i qartë i mungesës së vullnetit për të bërë reformat e kërkuara që kërkon integrimi evropian dhe që natyrisht kërkojnë edhe qytetarët shqiptar. Zoti Meta, përshëndetje. Almer Toska nga portali Timoni.pl. Ju sapo lexuat raportin ku në shumë pika përmendet që Shqipëria është në vend numëro ose ka bërë hapa mrapa. Cila do jetë hapat e mëtejshëm politik të Partisë Lirisë për të kundërpërgjigjur apo për të denoncuar me akte konkrete politike këto si pas raportit, pra këto evidentime që ka bërë raporti? Pyetja e parë. Pyetja e dytë, apo e ndjeni tashmë që Shqipëria po krijon një lidhje të ngushtë me armiqt tradicional të Shqipërisë si Serbia apo Turqia, dhe pra pikërisht vendet e ish lindjes ku po krijohet një lidhje fort e Ramës me këto vende, çka neve na distancon nga perëndimi? Cilë është komenti juaj për këtë gjë?